Çaji i kësaj bime të njohur do ju shpëtojë nga ky problem i madh, ja receta. Mëlçia është si lavatriçe e trupit tonë, një detoksikues i cili pastron trupin tonë duke na ndihmuar që të heqim qafe toksinat e rrezikshme. Pra, është thelbësore që të ruani shëndetin e mirë të mëlçisë për ta ndihmuar atë që të funksionojë në mënyrë efikase dhe t'ju mundësojë të gëzoni shëndet të mirë. Bimët mjekësore mund t'ju ndihmojnë gjithashtu në një trajtim natyral të mëlçisë. Rozmarina është një barishte e tillë që ekspertët e shëndetit do ta sugjeronin. Rozmarina është një barishte tepër e fuqishme e përshkruar nga mjeku Hipokrati për vetitë e saj shëruese. Një nga organet më të rëndësishme të trupit është mëlçia. Thjesht ju shtoni disa gjethe në ujin e nxehtë, ziejini me avull për 5 minuta, kullojeni dhe konsumojeni të ngrohtë për përfitime maksimale.